Horoskopi për ditën e mërkur 24 qershor, qielli ndryshon ritëm pasi hëna hyn në shenjën e akrepit. Ky tranzit zhvendos vëmendjen nga përpjekjet e dieshme për paqe artificiale të peshorja drejt një dëshire të madhe për të parë të vërtetën në zhveshur, sado e dhimbshme të jetë ajo. Hënat e akrepi nuk e toleron sipërfaqësinë. Gjatë kësaj dite hëna formon një trim të shkëlqyer, pra një aspekt harmonik me diellin te Gaforia, gjë që lehtëson lidhjen me emocionet tona dhe rrit intuitën në nivele maksimale. Megjithatë, ajo bën edhe një aspekt të vështirë me Plutonin te Ujori, gjë që mund të sjellë një ndjenjë të fortë xhelozie, fiksimi ose lufte të fshehtë për pushtet dhe kontroll në grupet shoqërore apo në mjedisin online. Le të ndjekim tani shenjat një nga një. Tashi, hëna nesër zhytet në shtëpinë tuaj të tetë, atë të parave të përbashkëta, taksave, kredive dhe detyrimeve. Trina me diellin te Gaforia ju ndihmon të gjeni mbështetje financiare nga familja ose të zgjidhni një çështje prone që zvarritej. Megjithatë, katrori me Plutonin te Ujori sugjeron se mund të keni një përplasje me një institucion financiar ose me një projekt online që lidhet me fondet e përbashkëta. Mos bëni asnjë investim me rrezik dhe kontrolloni me imtësi çdo faturë apo transaksion bankar për të shmangur gabimet. Dashuria, ky pozicion planetar zgjon pasione të thella, por edhe pasiguri. Keni tendencë të kontrolloni telefonin ose sjelljen e partnerit tuaj. Përpara se të ngrini akuza të bazuara në intuita të gabuara, uleni tensionin dhe flisni hapur për atë që ju frikson. Shëndeti, ndjeshmëria fizike është e lartë në zonën e legenit dhe sistemit riprodhues. Ruani energjinë dhe shmangni ambientet me njerëz toksik. Demi, financat dhe puna, hëna pozicionohet direkt përballë shenjës suaj te akrepi në shtëpinë e 7 të marrëdhënieve zyrtare dhe kontratave. Nesër një klient ose bashkëpunëtor mund të jetë shumë kërkues dhe do të kërkojë të futet në detajet më të vogla të punës suaj. Fal trinës me diellin, ju keni aftësinë për të negociuar me shumë mençuri dhe për të arritur një marrëveshje afatgjatë. Kujdes vetëm nga katrori Plutonit nga shtëpia juaj e karrierës, një person me autoritet në punë mund të përpiqet të imponojë vullnetin e tij. Mbani qëndrim profesional dhe mos bini në provokime. Dashuria, marrëdhënia në çift është në qendër të vëmendjes, është një ditë ku mund të kaloni nga një bisedë shumë intime dhe ngrohtë në një debat për shkak të kokëfortësisë. Gjeni një rrugë të mesme që të ruani harmoninë dhe mos lejoni që egoja t'ju ndajë. Shëndeti, lodhja e akumuluar nga ditët e fundit po ndihet në artikulacione, bëni pak stretching ose ecje të lehtë në mbrëmje. Binjakët, financat dhe puna, hënat e akrepi, aktivizon shtëpinë tuaj të 6 diellore, atë të rutinës, detyrave të përditshme dhe ambientit të punës. Agjenda juaj do të jetë mbi ngarkuar me punë që kërkojnë përqendrim dhe investim të thellë. Do të arrini të gjeni një gabim në llogari apo dokumente që të tjerët e kishin anashkaluar. Në aspektin monetar, dita sjell stabilitet, por katrori me Plutonin ju këshillon të bëni kujdes me pajisje teknologjike apo programet me të cilat punoni pasi një defekt i papritur mund të shkaktoj vonesa dhe shpenzime të vogla për riparim. Dashuria, keni tendencë të jeni shumë kritik ndaj partnerit tuaj nesër, duke vënë në dukje çdo gabim të vogël në menaxhimin e shtëpisë. Ndryshoni strategji nëse nuk doni të kaloni një mbrëmje të ftohtë dhe me heshtje të gjatë. Shëndeti, kujdes me sistemin imunitar. Mos e sforconi veten me punë përtej mundësive tuaja fizike, keni nevojë për një gjumë cilësor. Gaforia, financat dhe puna, ky 24 qershor sjell një energji fantastike për ju. Hënat e akrepi formon një trim të artë me diellin në shenjën tuaj duke ndriçuar shtëpinë tuaj të pestë të fatit, kreativitetit dhe biznesit personal. Nëse merreni me artë, krijim përmbajtje ose keni një biznes tuaj, nesër idetë tuaja do të priten jashtëzakonisht mirë dhe mund të sjellin fitime të papritura. Megjithatë, katrori me Plutonin nga shtëpia e 8 ju paralajmëron të mos merrni borxhe ose të mos bëni premtime financiare që përfshin paratë të tjerëve. Mbështetuni vetëm te fondet tuaja. Dashuria, magnetizimi juaj është në kulm dhe sharmi juaj është i pakonkurrueshëm nesër. Nëse jeni në një lidhje, pritet një rilindje e romancës dhe pasionit të thellë. Beqarët mund të tërheqin një person shumë magnetik,
por që mbart pak mister rreth vetes. Shëndeti, ndiheni plot jetë dhe vitalitet. Shfrytëzojeni këtë ditë për të marrë me aktivitetet që ju sjellin gëzim shpirtëror. Luani, financat dhe puna. Hënat e Akrepi pozicionohet në shtëpinë tuaj të katërt, atë të familjes, shtëpisë dhe rrënjave tuaja. Fokusi juaj do të zhvendoset nga jeta publike drejt mureve të shtëpisë. Trina me diellin sugjeron se mund të merrni një mbështetje të madhe morale apo edhe financiare nga një i afërm, megjithatë katrori i fortë me Plutonin direkt përballë jush te shtëpia e partneriteteve tregon se një konflikt i vjetër ose një luftë për kontroll me një pjesëtar të familjes apo me partnerin mund të rindizet. Mos lejoni që krenaria juaj e zakonshme të djegurat e komunikimit. Dashuria, atmosfera në shtëpi mund të jetë pak e rënduar, nëse nuk lini me një dëshirën për të pasur gjithmonë fjalën e fundit. Partneri ka nevojë për siguri emocionale dhe jo për një betejë se kush ka të drejtë. Shëndeti, mund të ndjeni një tension të brendshëm që reflektohet me dhimbje stomaku. Kushtojini kohë vetes për t'u qetësuar. Virgjëresha, financat dhe puna. Tranziti i hënës te Akrepi aktivizon shtëpinë tuaj të tretë të komunikimit, kontratave të shkurtra dhe udhëtimeve. Mendja juaj do të jetë si një thikë e mpret nesër, asnjë detaj nuk do t'ju shpëtojë. Është një ditë e shkëlqyer për të negociuar një marrëveshje të rëndësishme ose për të zgjidhur një problem burokratik përmes dokumenteve të sakta. Katrori me Plutonin nga shtëpia juaj e 6 e punës tregon se mund të përballeni me thashëtheme të fshehura në zyrë ose me një koleg që përpiqet të sabotojë punën tuaj. Mos u përfshini në debate, thjesht lini rezultatet tuaja të flasin. Dashuria, fjalët tuaja kanë një peshë të madhe nesër. Keni aftësinë të shëroni një keq kuptim të vjetër në çift me vetëm disa fjali të sinqerta, prandaj zgjidhini me kujdes fjalët dhe momentin për të folur shtruar, pra mundësisht në mbrëmje. Shëndeti, kujdes me sistemin e frymëmarrjes dhe zonën e qafës. Shmangni korrentet e ajrit dhe nxitimin gjatë ngasjes së makinës, gjithashtu pra edhe kondicionerat. Peshorja, financat dhe puna. Pas largimit të hënës nga shenja juaj, ajo hyn në shtëpinë tuaj të dytë, atë të parave personale dhe vetvlerësimit. Ky 24 qershor ju fton të merreni me analizën e financave tuaja. Trina e favorshme me diellin te gaforia nga shtëpia e karrierës tregon se puna juaj e palodhur e ditëve të fundit mund të përkthehet në një premtim për rritje rroge ose në një bonus monetar, por katrori me Plutonin nga shtëpia juaj e 5 ju tërheq vërejtjen. Mos shpenzoni para për gjëra luksi apo investime me rrezik vetëm për të rritur egon tuaj. Jeni kursimtar. Dashuria, në aspektin sentimental kërkoni stabilitet dhe prova konkrete të dashurisë. Nëse partneri ju bën një dhuratë apo ju ofron siguri, vlerësojeni atë pa filluar të kërkoni qëllime të fshehura nga pas. Shëndeti, ndjeshmëria e fytit dhe zonës së qafës mund të jetë më e theksuar. Konsumoni çajra të ngrohtë dhe shmangni të ftohtit. Akrepi, financat dhe puna. Hëna hyn në shenjën tuaj nesër duke ju dhënë një fuqi të jashtëzakonshme të rrejtëse dhe duke ju bërë zotëruesit e ditës. Trina me diellin te gaforia ju jep një intuit të pagabueshme në biznes dhe në vendimet profesionale. Çdo lëvizje që bëni nesër do të jetë llogaritur mirë. Megjithatë, Plutoni, planeti juaj udhëheqës, formon një katror të ashpër me hënën nga shtëpia juaj e 4 diellore, ku është shtëpia dhe pronat. Kjo tregon se mund të përballeni me një presion të madh ose detyrim që vjen nga familja dhe që bie ndesh me planet tuaja personale. Ruani gjak ftohtësinë dhe vendosni kufi të qartë. Dashuria, jeni jashtëzakonisht magnetik por edhe intensiv. Partneri mund ta ketë vështirë të përballojë ndryshimet tuaja të shpeshta të humorit nesër. Ofroni dashuri dhe mos u mbyllni në misteret tuaja të zakonshme. Shëndeti, trupi juaj ka nivele të larta energjie, por stresi familjar mund të shkaktojë dhimbje koke. Kushtojeni kohë meditimit.
Shigjetari, financat dhe puna. Hëna fshihet në shtëpinë tuaj të 12, atë të izolimit, pra pas skenave dhe sekreteve. Nesër nuk do të keni dëshirë të jeni në qendër të vëmendjes në punë. Është dita ideale për të bërë plane në fshehtësi dhe për të analizuar lëvizjet e konkurrentëve tuaj. Trina me diellin ju ndihmon të merrni informacion të vlefshëm nga burime të besueshme. Katrori i hënës me Plutonin sugjeron se duhet të bëni kujdes me mesazhet ose emailet që dërgoni. Një sekret i juaj ose një bisedë konfidenciale mund të keq interpretohet nëse bie në duar të gabuara. Në dashuri mund të ndjeni një dëshirë për t'u tërhequr paksa nga jeta sociale dhe kjo mund të krijojë dyshimet e partneri. Shpjegojani qetësisht se keni nevojë për pak kohë vetëm me mendimet tuaja pa pasur asgjë kundrejt tij. Shëndeti, gjumi dhe shëndeti psikologjik kërkojnë vëmendje. Shmangni mendimet obsesive përpara se të flini dhe bëni një gjumë të gjatë. Britsjapi, financat dhe puna. Hënat e Akrepi ndriçon shtëpinë tuaj të 11, atë të miqve, projekteve afatgjata dhe rrjeteve sociale. Është një ditë e shkëlqyer për të bashkëpunuar në grup ose për të prezantuar një ide përpara një audience. Trina me diellin nga shtëpia e partneriteteve tregon se një ortak apo një klient i rëndësishëm do t'ju ofrojë mbështetje të plot. Megjithatë, katrorin me Plutonin të shtëpia juaj e dytë e financave ju paralajmëron mos përzjeni miqësinë me parat nesër. Nëse dikush ju kërkon borxh apo ju propozon një investim në grup, të riquni sepse rrezikoni të humni edhe parat edhe shoqërinë. Dashuria, në jetën emocionale dita sjell diskutime për planet e të ardhmes, përpiquni të jeni më fleksibël dhe mos i shihni gjërat vetëm nga këndvështrimi juaj materialist. Partneri ka nevojë për më shumë ngrohtësi. Shëndeti, ndiheni mirë fizikisht. Thjesht shmangni lodhjen e tepërt të syve nga qëndrimi gjatë përpara ekraneve. Ujori, financat dhe puna. Hëna pozicionohet në pikën më të lartë të qiellit tuaj, në shtëpinë e 10 të karrierës dhe statusit profesional. Nesër do të jeni në monitorimin e eprorëve apo klientëve. Trina e shkëlqyer me diellin te Gaforia nga shtëpia juaj e punës tregon se përpjekjet tuaja të përditshme do të sjellin një vlerësim të madh dhe mund të hapin rrugën për stabilitet financiar. Kujdes maksimal nga katrori i Plutonit që ndodhet pikërisht në shenjën tuaj. Mund të keni një prirje për të qenë shumë autoritar ose kokfort në mbledhje, gjë që mund të krijojë armiqësi të panevojshme me kolegët. Dashuria, presioni i madh i karrierës mund t'ju bëjë të dukeni të ftohtë ose të distancuar në shtëpi. Partneri po kërkon praninë tuaj emocionale, ndaj përpiquni që kur të ktheheni në shtëpi, ta lini punën jashtë derës. Shëndeti, stresi profesional është i lartë dhe mund të shfaqet me tension në zonën e shpatullave dhe qafës. Relaksohuni në mbrëmje. Dhe peshqit, financat dhe puna. Ky 24 qershor sjell një horizont shumë të hapur për ju. Hënat e Akrepit ndodhet në shtëpinë tuaj të 9 udhëtimeve, studimeve dhe çështjeve ligjore, duke formuar një aspekt të mrekullueshëm me diellin te Gaforia. Nëse prisni një përgjigje nga jashtë shtetit, një vlerësim akademik ose zgjidhje në një çështje burokratike, nesër lajmet do të jenë jashtëzakonisht pozitive. Financat janë në rritje, por katrori me Plutonin nga shtëpia e 12 e juaja, pra ju tërheq vërejtjen që të mos lejoni ankthin apo frikrat e vjetra të bllokojnë hapat tuaj përpara. Besojini suksesit tuaj peshq. Dashuria, jeni në një fazë shumë romantike dhe me dëshirë për të ndarë eksperienca të reja. Një bisedë e thellë për të ardhmen ose një planifikim për një udhëtim të shkurtër do t'ju lidh akoma më shumë me personin e zemrës. Shëndeti, gjendja juaj shpirtërore dhe fizike është në nivele shumë të mira. Vazhdoni të ruani këtë ekuilibër pozitiv.